Mirë, jemi rikthyer, po ndiqni Euro News Now, do të vijojmë me tjera tema edhe informacione. Gjykata e posaçme e shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin e organizuar i ka dërguar nëpërmjet shërbimit postar ish kryeministrit Sali Berisha komunikimet për masat e sigurisë të përcaktuara ndaj tij në kuadër të hetimeve për çështjen Partizani. Ati është dërguar komunikimi në tre adresa, pranë selisë së Partisë Demokratike, në adresën e shtëpisë dhe pranë kuvendit të Shqipërisë. Ndërkohë, sipas GKKO, njoftimi është kthyer me nënshkrimin refuzuar. Gjithashtu u dërguan dëftesat e komunikimit dhe avokatëve mbrojtës përfaqësues të tij me prokuror të posaçme njofton gjykata. Mbi këtë shkresë e cila tashmë ka një përgjigje, refuzuar, por gjithashtu edhe mbi aksionin opozitar në komisione, në parlament, por jo vetëm ish kryeministri Berisha duket se ka ndërmarr tashmë turin me bazën, ishte në Durrës ditën e djeshme në Kavaj. Për këtë, por jo vetëm, kam në studion zotin Luan Baçi. Përshëndetje, mirë se erdhe. Kënaqësi që jemi së bashku. Gjithashtu edhe gazetarin, analistin Flogert Muça. Flogert, përshëndes. Faleminderit për kohën. Mirëmbrëma të dyve. Më lejo ta nis me zotin Baçi për ta pyetur në lidhje me aksionin opozitar. Duket se është të shtuar intensiteti, apo jo? Zoti Berisha ka nisur turin e takimeve me bazën, ishte në Durrës, ditën e djeshme në Kavaj. Çfarë do të ndodhë më tej? Absolutisht po, opozita është në aksion tashmë, në një aksion që ka 2 muaj që është ngjitur në një shkallë më të lartë nga ajo çfarë ka qenë, pasi kemi 2 vjet që jemi në fakt në një aksion opozitar të mirëfillt dhe një aksion opozitar krejt të veçantë, nisur dhe nga kushtet dhe situata që ka qenë në këto 2 vite vetë Partia Demokratike dhe situata që ka krijuar majoranca. Për shkallëzimi i aksionit opozitar, sidomos në parlament, është një lëvizje e të gjithë deputetëve e grupit parlamentar që erdhi dhe si rezultat i konsolidimit përfundimisht të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, për arsye se ka qenë grupi parlamentar i Partisë Demokratike që gjatë kësaj periudhe ka stonuar shumë duke krahasuar me gjithë strukturat e tjera të Partisë Demokratike, nga baza deri në qendër, duke qenë të perfeksionuara do t'i quaja, me mangësi, probleme, shqetësime absolutisht po që kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë në një farmase, grupi parlamentar, duke qenë që ishte i fragmentizuar në 2-3 pjesë, përfundimisht është i unifikuar, një grup parlamentar unik do t'a quaja, pavarësisht problemeve që ka dhe disa deputetve, 7, 8 apo 10 deputet pak rëndësi ka që janë në atë aksionin e tyre bashkë me majorancën dhe kundër opozitës, për arsye se e tregojnë veprime. Për kuriozitet. Dihet tashmë s'ka kuriozitet, është publike, është lulëzim basha me disa deputet tjerë që kanë një agjendë tjetër tashmë, përfundimisht duken se janë të pandrejshëm në këtë drejtim, për arsye se edhe tashmë që shikojnë që dhe grupi parlamentar është i tërë i bashkë, i unifikuar, 17-18 deputet që ishin pjesë e atyre që quhej grupi Lulëzim Bashës apo partia zyrtare apo 1000 emra i kanë vënë vetes vet për të justifikuar, tashmë janë të unifikuar, janë rreth 50 deputet bashkarisht, një grup parlamentar, këtu edhe partit parlamentare opozitare janë përsëri bashkë me opozitën me Partinë Demokratike, kanë parasysh këtu zotin Duka, zotin Shehi, zotin Dule, zotin Mediu, të gjithë partitë të tjera parlamentare e opozitare. Dhe dihet tashmë se kush është opozita, kush është opozita. Për shkallëzimin e protestës në këto masa ekstreme, në kalimin e parlamentit jo në normalitet, nuk është dëshira jonë, absolutisht, madje shpreh keqardhjen për këtë, dëshira dhe interesi madje i opozitës është që të jetë një normalitet në parlament, ne e kemi pranuar kalimin, qëndrimin në opozit për herë të tret pas zgjedhjeve të 25/2021, pavarësisht problematikave të mëdha të zgjedhjeve dhe shitjes që ju bë zgjedhjet, por në fund fare na i shiti kryetari jonë dhe jemi detyruar ta pranojmë që jeshim në opozit. Dhe interesi jonë është të jemi në parlament, të jemi në komisione, por majoranca... Në parlament edhe në komisione në mënyrë konstruktive, po me qënë se jemi këtu, kemi parë konfrontim midis
opozitës edhe majorancës, në disa raste edhe fizik, por kemi parë gjithashtu edhe konflikt midis demokratëve. Rasti fundit ishte në kryesinë e kuvendit midis zotit Cula dhe zotit Çollako. Ke një koment shkurtimisht lidhje me atë ngjarje, cila u komentua në fakt gjatë? Jam i mendimit që nuk dua të hyj fare në këto komente, për arsye se janë momentale, janë të momentit. Dihet tashmë që opozita duke qenë në një presion shumë të madh nga majoranca, me qëndrime të ndryshme brenda vetes, krijimi atij grupi të Lulëzim Bashës që i mban akoma me shpresën e Vulës, Siglës dhe pjesëmarrjes në qeveri bashkë me Ramën dhe përfitimeve të tjera, ata disa deputet janë aty dhe konflikti midis dy kolegëve deputet, zoti Çollaku dhe zoti Cula, do ta quaje një konflikt të momentit, rastësor, absolutisht jam i sigur dhe i bindur që në mos kanë pirë kafe bashkarisht, do të pinë kafe, për arsye se ne nuk kemi çfarë ndajmë. Kjo do të ishte gjë e mirë. S'kemi çfarë ndajmë dhe kundërshtari im politik është Rama dhe nuk kemi midis njëri tjetrit. Qartë. Flogert, zoti Baçi thot jemi në kulmin e aksionit opozitar, apo jo, po intensifikohet nga dita në ditë. Ish kryeministri Berisha zhvillon takime në Durrës edhe në Kavaj. Në gjykimin tënd, çfarë do të sjellë kjo nismë e zotit Berisha, ky tur takimesh? Është një tur takimesh i vonuar, absolutisht. Domethënë opozita duhet ta kishte ndërmarrë me kohë këtë aksion që po ndërmerr tani. Unë e kam thënë dhe studion tuaj, ajo që duhet bëjë opozita është për te kacavjerjeve nëpër kangjëllat e kuvendit, është të kacavirët në çdo kodër, në çdo mal, në çdo fshat, në çdo zonë të thellë të Shqipërisë, për të shkuar atje, për të qëndruar pranë njerëzve, për të folur për hallet e njerëzve dhe për të folur për zgjidhjet e mundshme të atyre problemeve. Vetëm kështu opozita do mund pastaj që të dalë në zgjidhjet e ardhshme me një plan konkret, duke patur një pasqyrë të qartë të Shqipërisë, duke patur një projekt qartë se si për Shqipëria mund të eci përpara, duke thënë pastaj gjitha mangësitë e kundërshtarit dhe kështu me radhë. Fakti që kjo që po ndodh pastaj, ndodh në këtë moment, e kompromenton aksionin opozitar. Pse? E kompromenton sepse po ndodh në një moment kur ngatrohet i thati me të njomin. Ngatrohet aksioni i duhur opozitar me një çështje gjyqësore që ka lideri i demokratëve. Kështu që në këtë aspekt, ajo që ka ndodhur është që qoftë Sali Berisha do ta kishte nisur këtë aksion dhe Luani dhe gjithë tjerët. Do ta kishte nisur këtë aksion para 7 muajsh, para ku diun se sa, do ishin drejtën e tyre nëse do ishin në vazh dhe ne. Tani që flasim, edhe nëse këta e kanë komplet të sinqert aksionin që nuk ka asnjë lidhje me atë që po i ndodh doktorit që thjesht po hetohet nga spak, nuk është se po ndodh një gjë e madhe në fakt. Në kushtet e tanishme është e paragjykuar, pra perceptimi i parë që po të pyesë qytetarët, në zërin e atyre përpiqemi të sjellim në media, është që ata tani po bën gati për të dalë në mbrojtje doktorit. Pra e thënë kështu, trash e trash. Dhe këtë e përforcon një tjetër deklaratë ish kryeministrit Berisha. Deklarata e tij ditën që natën që u arrestua Dhëndri, që kur u pyet nëse do e përzihente Partinë Demokratike në betejën e familjes së tij me drejtësinë, ai tha kjo nuk është betejë ime. Kjo është betejë jonë. Kjo është betejë jonë kundër diktaturës sepse mua po më bëhet gjyq politik dhe ne të gjithë bashk do e mundim këtë. Pra, janë të gjitha këto momenti kur nis aksioni opozitar dhe deklaratat e doktorit, të cilat frymëzojnë këtë, duket sikur po bëhet një parapërgatitje për po bëhet një parapërgatitje për t'i paraprirë ose për të shkuar mandej në mbrojtjen publike të Sali Berishës nga militantët e tij. Po, Flogert, po, kam një pyetje, si do ta mbrojë ky aksion opozitar Berishën përballë majorancës, por gjithashtu edhe SPAK, nëse? Atëherë përballë majorancës kanë strategjinë e tyre, mendojnë se duke organizuar protesta, do rrisin pakënaqësin, do rrisin vetëdijsimin e shqiptarëve që qeveria është e keqe, do rrisin vetëdijsimin e ndërkombëtarëve që opozitës këtu po i bie në qafë e kështu me radhë.
Gjitha këto janë objektiva që synon opozita. Në raport me drejtësin, fatkesisht, unë nuk shoh në imunësi që Sali Berisha mund të ndaloj atë që mund të ndodhi nesër ndaj tij. Qoftë edhe pa fajsinë e tij, po një nuk është një aksion i iniciuar nga procesi. Pikërisht, unë do të thoja flogë. Ja, vetëm një sekondë. Jo, por ka vetëm një argument, ka vetëm një argument që e bën shqetësues këtë fakt. Fakti që Sali Berisha nuk i njeh, literalisht nuk i njeh institucionet e reja drejtësisë, nuk e njeh SPAK-un, i thot SKAP, prokurorët i quan një lloj si 2011, nuk i thot lavire, po ju thot dashnorët e këtyre, dashnorët e atyre. Tregon që ai betejën e ka jeta vdekje në këtë histori dhe ai qofse do e shohim nga ana politike, ka vetëm një arsye pse e bën këtë protest, le të themi, për çështjen e tij. E bën e para për t'i treguar gjithë atyre aleatëve tan, me të cilët mund të bëjë një marrëveshje, se nuk është Rama, dukshëm nuk është Rama që mund të bëjë një marrëveshje me doktorin, se me Ramën edhe mund ta kishte zgjidhur ai. Po me kë mund ta bëjë këtë marrëveshje? Ata amerikanët, pra, ata janë problemi. Dhe po, mund të bëjë në pozita që është zoti Berisha një marrëveshje me amerikanët? Në qoftë se Sali Berisha, ai mendon, tani unë po tentoj të futem kokën e doktorit dhe zoti. Sa larg je flogër që të futesh te kokë e doktorit? Po tentoj... Je shumë larg miku im. E drejtë është. E drejtë është. Je shumë larg, nuk arrin dot. Ta garantoj të mos u lodh kot, mos u lodh kot se lodhesh kot. E vën në sforco veten, po ja vetëm ta mbaroj flogërin dhe pastaj. Se e kam shumë shkurtur. Nuk po tentoj të futem te koka e doktorit, por po shkojmë mbrapa në histori dhe po shoh dhjetra e qindra raste në botë se si liderat ndryshëm kanë përdorur fuqinë e tyre politike për të tentuar destabilitetin e vendit në moment, dhe në momentin që ju tregon ndërkombëtarëve që ti ke fuqi ta destabilizosh Shqipërinë, që është një ndër vendet kyçe në Ballkan për stabilitetin e gjithë rajonit, sigurisht nëse ke atë fuqi, fuqitë mëdhaja vinë tek ti, ulën dhe thonë prit, hajde ta zgjidhim këtë çështje. Dhe kjo nuk është të po futëm kokën e doktorit, kjo është, e kemi parë me Dodik, e kemi parë me shumë tjerë. Kështu që duke u referuar historisë atëherë për të mos shkuar në kokën e doktorit fare, e vetë një arsye pse i mund të bëjë këtë është që të kërkoj nga këta fuqitë mëdha, që të ulen me të dhe të bëjnë një marveshje për ta falur, në qofë se doni ta themi kështu. Por që unë uroj që kjo të mos ndodhë, sepse kam vendosur të jetoj në Shqipëri dhe dua që Berisha, Rama, Meta, gjitha ta që kanë pasur pushtet, të hetohen. Po, jo e me qënë se jemi këtu, po, Floger, doja të pyesja edhe Zotin Baci, pse nuk shko në SPAK, Zotin Berisha, pse nuk i nështrohet këti hetimi? Shko, sparim lejo. Dhe nëse kjo aksion opozitar, sa për ta përfunduar, nuk ka lidhje me procesin ndaj ti, pse e sulmon vazhdimisht atë? Sparim lejo të them që Flogerti është i pasakt dhe në kohë. Në cilën pjesë? Kur kërkon që ta shesi fillimin ose përshkallëzimin e aksionit opozitar. Po përkoj në fakt, ka të drejtë. Në fakt nuk përkoj në fare. Tre ditë para. Tani lutem, nuk ju ndërpreva, mos më ndërpre. Nuk përkoj në fare edhe në kohë. Për arsye se ne e këshim filluar shumë shpejt për shkallëzimin e aksionit opozitar në parlament. Veprim nuk ka pasur, zotëri. Ka pasur veprime, zotëri, të nderuar, absolutisht për para se të ndodhte thirrja nga SPAK-u i zotit Berisha. Ka pasur, ka filluar më shpejt, dy javë më shpejt, pas disa mbledhjeve resht. Ja ju lutem, Flogert, ju lutem, ka rreth 2 muaj, 3 muaj që është bërë bashkimi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Me bashkimin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ndryshoi katërcifrisht mënyra se si ne funksionojmë në parlament. Çfarë ndryshoi? Zhvilluam disa mbledhje të përbashkëta të grupit parlamentar dhe ju e mbani mend që u mblodhëm tek Hotel Tirana, 2-3 herë të para, u mblodhëm në Dibër, se ishin zgjedhjet e pjeshme të Dibrës, dhe vazhduam në këtë përbashkim të grupit dhe unifikim të grupit parlamentar. Me gjithë të dhe në basë mbledhjeve, Zoti Baci, ka pasur qëndrime të kundërta. Dhe ju lutem, tani mos ma shkëpus një fillin ku duat dalë të kajo që të vërtetojmë që nuk përkon në kohë me atë që farë tha Flogerti, nuk ka lidhje me thirrjen e Zotit Berisha në SPAK për shkallëzimin e aksionit opozitar,
pasi ka filluar shumë herë më shpejt, ka 2 muaj, 3 muaj. Ka pasur vetëm deklarata. S'ka pasur deklarata, më vjen keq, ka pasur veprime në parlament, jo absolutisht. Merrni dhe shikoni, ka pat bllokime në parlament. Ne kemi bllokuar ose kemi kërkuar se bllokimi në parlament e bën majoranca në fakt me mos plotësimin e kërkesave kushtetuese të Partisë Demokratike, pasi kishim bërë her pas here kërkesa për 8 komisione hetimore parlamentare, pasi rreth 32 projekt ligje, propozime të deputetëve të Partisë Demokratike rrinë në sirtaret e Lindita Nikollës dhe nuk dalin të paktën të paraqiten në kuvend, pasi u kërkua reformatimi i Komisionit të Reformës Zgjedhore i detyrueshëm për të bërë dhe mashtruan në një seancë, thanë plotësisht dakord, thanë Bledi Çuçi, kryetari i grupit parlamentar Partisë Socialiste, është e drejta juajt, propozoni bashkëkryetarin, reformatimin dhe tjera. Gjitha këto zonë baqe i dim. Pra, me që i dini këto, duhet dini dhe tjetën që ky aksion ka filluar. Më shpejt, nuk rakordon asë në kohë, ndaj fola për pasaksi nga zoti Flogert, por Flogerti nuk është se është i pasakt, jam i sigur në këtë drejtim, është shumë i sakt në atë çfarë thot, ma dje me ndërgjegje të plot, por do që ta nxjerr këtë si pun argumenti dhe çdo lëvizje të Partisë Demokratike ta lidh me ato probleme në thonjza që i shpikin gjithmonë Sali Berishës, kryetari i Partisë Demokratike, për ta ndaluar nga ky aksion opozitar. Zoti Baçi, tymueset në parlament dhe konfrontimin fizike pa mbas nisjes procesit. Po nuk pen më përpara para nisjes së procesit që ka patur bllokim në parlament, po ju them përsëri, ku ne bllokuam parlamenti ka patur 2 javë, 3 javë para. Para se të dilte urdhri për arrestimin e zotit Maltezi dhe paraqitjen e zotit Berisha, detyrim paraqitje në mënyrë të paligjshme, jashtë çdo procedure, duke shkelur ligjin, rregulloren e kuvendit dhe absolutisht zoti Berisha ka qenë nga ata si kryetari Partisë Demokratike që ka thënë publikisht që absolutisht për çdo deputet, edhe ai personalisht vet, është i hapur për të paraqitur sa herë të thirret në SPAK për çdo lloj problemi. Por në rasin konkret, ne thjesht kërkojmë zbatimin e kushtetutës. SPAK-u nuk ka të drejtën që një deputet, në bazë të ligjit që ekziston, të bëj blokim pasaporte, ta thërrasi pa kaluar në procedur, pa bërë kërkes parlamentit të kalojë nga komisioni mandateve të miratohet. Në parlament e kemi diskutuar me 10 herë. Pra, këtu është problemi, këtu është ngërçi. Aksioni opozitar, ju lutem, aksioni opozitar i Partisë Demokratike që vazhdon dhe do të vazhdoj merit me më të larta, do përshkallëzohet akoma më shumë me mjete, forma dhe mënyra nga më të ndryshmet për mos të lejuar normalitet të zhvillimit të seancave dhe komisioneve pa plotësuar kërkesat që i jep rregulloria dhe ligji Partisë Demokratike. Çfarë kërkon Partia Demokratike dhe opozita në të rëndësishme? Po i kalon në projekt ligjet. Po i kalon projekt ligjet në shkelje të kushtetutës. Po i kalon në shkelje të kushtetutës dhe të ligjeve. A e dini ju që me rregullore mbledhjet e komisioneve online bëhen vetëm në rast pandemie, në rast të jashtëzakonshme dhe në gjendje lufte? Ne nuk jemi as gjendje lufte, as pandemie, as rast të jashtëzakonshme. Nëse ata do të ishin po ka patur edhe bllokim të këtyre komisioneve. Nëse ata do të ishin të ndershëm, do të përballeshin me opozitën dhe do të mirnin kërkesat e opozitës. Çfarë kërkon opozita? Komisioni hetimor parlamentar ja jep kushtetuta absolutisht dhe nuk ka të drejtë majoranca që të thotë objekti i kërkesës për komision hetimor parlamentar të bërë nga opozita nuk është i përshtatshëm. Kush janë ata që do gjykojnë objektin? Është e drejtë ekskluzive e opozitës, e Partisë Demokratike sot për të përcaktuar objektin në vetëm rast, vetëm rast se objekti i kërkesës për ngritjen e Komisionit Hetimor Parlamentar bie ndesh me kushtetutën, vetëm atëherë ata mund ta refuzojnë. Në rast të kundërt, ata janë të detyruar ta shtrojnë në parlament, të përcaktojnë bashkëkryetarin e Komisionit Hetimor Parlamentar, antarët e komisionit të majorancës, të filloj hetimi dhe komisionit parlamentar dhe ata në fund fare pasaj të dalin me diskutimet e tyre, me konkluzionet e tyre, të dalin me vendimin e tyre, me një raport ndryshe si që mendojnë ata, por jo ta blokojnë. Po kështu Komisioni Reformës Zgjedhore, do t'ju lutesha shumë a lejoni dhe këtë, është shumë e rëndësishëm reforma zgjedhore. Një Komisioni Reformës Zgjedhore ku ka 2 vjetë që nuk ka funksionuar, 2 bashkëkryetarë të Reformës Zgjedhore, Alibej dhe Gjiknuri, asnjëherë nuk e kanë mbledhur këtë Komision të Reformës Zgjedhore. Nuk është vetëm këtu problemi, ju doni një ndryshim, një zëvendësim. Pikërisht, pra jo zëvendësim, por është të drejtën e Partisë Demokratike për të bërë
propozime të tjera qoftë edhe për antar të komisionit. Po nuk ju njohim për Partinë Demokratike. Ju njohim për grup rithemelimin, rasti më të mirë. Po nuk është në dorë të atyre për të na njohur. Na njohin grup parlamentar. Po të paktën zotëri, me dokumenta, me letra, me vull. Ilir, me dokumenta dhe me letra, grupi ka parlamentar. Ka një Parti Demokratike zyrtare. Po ka grup parlamentar të Partisë Demokratike, ku ka një kryetar grupi që është Gazmend Bardhi, i zgjedhur nga 50 deputet Partisë Demokratike dhe është në të drejtën e deputetëve për zgjedh kryetarin e grupit. Ju e pa zoti Basha, edhe me atë lëvizjen si pelivan që bëri me një aktivitet privat që quajti kuvend kombëtar, ku kryetarin e partisë që u vetë emërua e quan edhe kryetar grupi automatikisht, e pezulloi dhe gjykata e la të pa qenë dhe ai nuk është as kryetar partie tek ajo parti e vulës që ai e quan. Kështu që megjithatë nuk ka rëndësi fare puna se çfarë thot Basha. E rëndësishme është grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka kryetar grupi, ka bërë propozimin, është në të drejtën e tij ekskluzive, absolutisht nuk ja mohon dot kush që të propozojë bashkëkryetarin e reformës zgjedhore, të komisionit reformës zgjedhore, po të bëjë zvendësimet e duhura. E kam thënë herë tjetër në studio, po detyrohem ta them përsëri. Një nga antarët e komisionit të reformës zgjedhore, zonja Duma, ish deputete e nderuar e Partisë Demokratike që sot nuk është më me vullnetin e antare e parlamentit. Pra duhet zvendësuar dhe do ta zvendësoj grupi parlamentar i Partisë Demokratike, nuk e zvendëson. Në konkret nuk kemi të bëjmë me një tërheqje, ëh? Zoti Alibeja është ende në atë detyrë. Po zoti Alibeja sepse e do Rama atje që ta mbaj se e ka në shërbim të tij, ndaj dhe ja, po mban zoti Alibeja. E do Partia Demokratike zyrtare. E do Rama me Bashën. Zoti Baçi. Floger, nëse nuk e harrove sepse jo, nuk e harrova. Gjo, ne do të kemi parasysh diçka, Ilir. E gjithë politika sot orientohet dhe zhvillimet politike orientohen nga veprimet e SPAK. Pra violinës e parë në jetën politike publike sot në Republikën e Shqipërisë është ajo prokurie posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Ky është fakt. Agendën tonë edhe të mediave e dikton SPAK në kuptimin puna e SPAK. Ajo që bën SPAK. Vajtja e SPAK-ut me 10 prokurorë në krye Dumanin në Washington. Takimet po, Floger, djes, SPAK-u i thot mazhorancës që mos i ngre komisionet hetimore parlamentare. O reaksioni opozitar, i opozitës, thjesht po kërkojnë, vetë një sekund, më leve vetë një sekund, në qofë se mazhoranca, Floger, në qofë se mazhoranca, do të pranoj ngritjen e komisionet hetimore parlamentare dhe reformatimin e komisionet reformës zgjedhore, nxjerrjen e ligjeve që mban në sirtar projekt ligjeve propozimeve të Partisë Demokratike, këto tre kërkesa me njëherë kthehet normaliteti në parlament. Dhe ja këtu duket që nuk ka lidhje me veprimet që bën SPAK-u me 1-2 deputet, 3 deputet me kryetarin e Partisë Demokratike apo me çdo gjë tjetër. Është shumë e thjeshtë. Jo. Floger, po pra, nuk po them këtë, që sot që flasim në Republikën e Shqipërisë, që nga ngjarja Ametaj paktën deri më sot është janë veprimet e SPAK-ut që kanë orientuar debatet tona mediatike. Ky është fakt. Po. Tani, sa i përket komisionit të timor që thot zoti Baçi, po më po, nuk do t'ju japi Edi Rama. Këtyre ju ka jep kushtetuta. Po. Dhe pyetja që un kam patur për Darsulën, për Koreshin, për Gështenjen. Se nuk e çon në gjykat kushtetuese do thuash. Jo Luan, jo se nuk bëj pyetje që i bëjnë gjithë un, kam pyetje tjera. Pa bë. Pyetja që unë kam është, po më po, unë e besoj, sot që flasim, unë e besoj që Sajmir Koreshi, Dash Sula, Gështenja, protestojnë dhe ngjiten në përkangjela, edhe me duart thyera, sepse duan komisionet e timore dhe realisht po bëjnë opozit dhe po kërkojnë drejtën e tyre. Ndërsa, për mua, ata të cilët, ndryshe nga Sula, Koreshi e Gështenja, të cilët nuk e njohin drejtsinë e re dhe SPAK-un, dhe nuk dalin publikisht thonë që SPAK duhet bëj drejtësi dhe hetime për gjithë papërjashtim, për mua ata janë në shërbim të Sali Berishës dhe bëjnë një kauz X që ta shfryzoj Sali Berisha për kauzën e vetë Y. Tani, Luan Baçi, sot të tazim, hamënsimet të tuat. Jo, ti ke qenë në SPAK, ti ke qenë në SPAK vetë, ke deklaruar vetë. Po, absolutisht. Po, e ke thënë një intervjistë dhe me vrap në gjitha mediat e bëm lajmë që Luani ishtë në SPAK, ti shkreti kështë qënë pa një gjë me zarar, po që nësi ka kjo? Pa kërënësi ka.
Un, ja, ja, me që e solle këtë, po ta japu shpjegimin. Un, ti. Floger, ta bëj pyetje. Po, e ka pyetje shumë të gjatë, ai po bën diskutim, po bën pyetje. Ja, ja, ta drejtoj tani pyetje. Pyetja është kjo. Drejtësia sot po heton Sali Berishën, po heton nga e majta dhe nga e djathta pa ngjyra, pa krimi nuk ka ngjyrë dhe hetohet kudo që ka dyshim. Ti ja jep gjithë suportin dhe inkurajimin tënd spaku të bëj hetime për Berishën, për Ramën, për Bashën, për Luanin, për Flogertin, për Ilirin, për gjithë. Nëse po un ta besoj Luan Baçi që ti aty je për kauzën e komisioneve dhe nuk je një ushtar i doktorit që rri aty për t'i ushqyer atit me tagji kauzën e ti personale, familjare. Flogert, pyetje shumë me vend, por pyetje që e ka përgjigjen çdo ditë në çdo dalje televizive, në çdo prononcim me media dhe në çdo diskutim. Absolutisht mbështetje të plot dhe pa rezerva spakut për të hetuar këdo deputet, këdo parlamentar, këdo minister, ish minister, kryeminister dhe ish kryeminister. Absolutisht po, kjo është e pa diskutushme. Por, duke zbatuar ligjin, procedurat, dhe jo duke dalë mbi ligjin dhe duke thënë që unë bëj atë që dua dhe jo çfarë parashikon ligji. Këtu ndahemi bashkë. Dhe tjetra, unë e kam treguar me vepra se me një telefonat që më ka bërë një nga oficerët e BKH-s, absolutisht pa ditur përse më thëriste, i janë përgjigjur në telefon, po me kënaqësi të plot, madje ju vi që në këtë moment i morën telefon. Dhe nuk kam lajmëruar as krend, si kam thënë, as do një avokati, po janë paraqitur aty, më kanë bërë me dije për një kallëzim. Dhe Berishën bëjt një të njëjtën gjë, Luan. Ju lutem, ta mbaroj deri në fund, ta çoj deri në fund. Dhe më ka bërë me dije për një kallëzim që ka bërë një patronazhist i sponsorizuar nga një bravist, duke shpifur dhe duke intriguar, kam bërë atë deklarimin tim, madje nuk kanë dhënë përgjigje se si do të zhvillojë hetimi dhe mbylljen e hetimeve e kanë marrë vesh nëpërmjet mediave dhe portaleve ku ma kanë dërguar që aty mora vesh dhe emrin e prokurores kush ka qenë, pasi kishin hetuar të gjithë pasurinë time dhe të ardhurat e mia modeste që janë për të mbajtur familjen dhe kanë mbyllur se ekziston asnjë gjë. Pra, e gjeti kohën spaku që edhe për një kallëzim nga një anonim i shtyrë të merresh me një hetim pa më lajmëruar mua fare, 2-3 muaj hetim apo 4 muaj hetim, derisa e mbylli vetëm me një thirrje për deklarim në fund fare. Po kohën nuk e gjen për të thirrur gjithë këta ish ministra, deputet, ish qeveritar të tanishëm, për inceneratorët Erion Velin, Armando Subashi në Fier, për sterilizimin, për sistemin Teams. Këto janë kërkesat që bën opozita për komisionin hetimor parlamentar. Dhe a e di pse nuk i lejon Rama? Se e di mirë që ngritja e komisioneve hetimore parlamentare kanë kompetenca e të drejta të kërkojnë shkresa informacione nga ato që nuk mund të merren shumë lehtë, as nga media nuk merren. Për komisionin hetimor parlamentar i kërkon me shkresë është detyruar të vijë të raportojë edhe kryeministri. Të lutem shumë. Dhe ndaj nuk i pranon për arsye se do t'i dalin shumë fakte dhe argumenta që do t'i servinë spakut pastaj. Një lloj. Po mira, keni dosje të rëndësishme që vërtetojnë korrupsion, pse nuk i dërgoni në spak? Gjithmonë ju për shembull besoni dhe mbështesni punën e këtij autoriteti. Gjithmonë ka prova, argumenta, fakte. Komisioni hetimor parlamentar prandaj ngrihet që këto prova, këto indicie që vijnë nga qytetarët, që vijnë edhe nga vetë majoranca shpesh herë, të vërtetohen me anë të një komisioni hetimor parlamentar dhe mos të vënë thjesht në formën e kallëzimeve apo thashë themeve siç bëjnë shumë tjerë, por një komision hetimor parlamentar që ka një tagër dhe ka një të drejtë kushtetuese të pyesi që dëshmitarët që thirren dhe deponojnë nën betim dhe nuk gënjejnë dot. Këto janë prova që pastaj i kalojnë spakut. Kjo është arsyeja pse ne i kërkojmë, po kjo është arsyeja pse Rama i bllokon. Doja t'ju pyesja. Ju thatë pak më parë, zoti Berisha nuk paraqitet në spak për arsye se vendimi ndaj tij është antikushtetues. Në momentin që shkresa, lajmërimi, thirrja për t'u paraqitur në spak është dërguar në selinë e Partisë Demokratike, në apartamentin e tij në Kuvendin e Shqipërisë dhe është kthyer mbrapsht me shënimin refuzim. Po. Nëse kalon nëpërmjet parlamentit, te kam përshtypjen se do të kaloj apo jo. Do të paraqitet zoti Berisha në spak në gjykimin tonë? Shiko, në gjykimin tim them se po, për arsye se vet zoti Berisha e ka thënë një gjë të tillë dhe e ka kërkuar. Kalojeni nëpërmjet procedurës që ka ligji dhe që ka kushtetuta.
kaq e shkërkuar dhe nuk ka asgjë të keqe pasaj të paraqitet. Zoti Berisha është një person në hetime, quajnë madje edhe zoti Maltezi që e kanë burgosur pa drejt, se ka një faj ai, ka bërë një faj të rënd, po se dinte i varfi që është bërë dhëndër i Sali Berishës. Dhe vetëm për atë e marrin dhe fusin brenda dhe kujtojnë pas 15 vjetësh që të bëjnë hetime e rihetime, të nxjerrin shkresa, dosje të falsifikojnë për të goditur Sali Berishën se pas ka falsifikuar. Çfarë është falsifikuar? Çfarë është falsifikuar? Duhet ta gjejnë ata që kanë bërë kallëzimin, çfarë dosje kanë vajtur, kanë mbledhur, çfarë letra, shkresash dhe kundërse çfarë. Unë nuk mund të hyj hetimeve të kësaj, por them me gojën plot dhe kjo dihet tashmë, madje edhe Flogerti vet e pranon që është një arrestim politik, është një ndalim politik. Flogerti se nuk dëgjoj. Aq më tepër për të goditur kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Berisha, duke parë formalizimin e plot të grupit parlamentar, duke parë se Partia Demokratike nuk mund të urdhërohet dhe drejtohet më nga Rama, nuk ka më kryetar si Basha që të shitet dhe të blihet dhe të urdhërohet të bëj lojën e Bashës, ka një opozitë të vërtet përballë dhe Rama i friksohet shumë kësaj dhe ndaj po bën çmos duke shkelur ligj pas ligji, duke bërë komisione online, ai dini të themi gjë, dhe komisionet online gënjejnë se nuk i bëjnë dhe kam një unë jam antar i komisionit veprimtarive prodhuese. Dhe tek grupi i komisionit të veprimtarive prodhuese sot bën një njoftim që duhet hyjnë online dhe dërguan linkun. Deputet të Partisë Socialiste aty thon nuk futemi dot, nuk e hapim dot linkun, as në telefon, as në kompjuter, nuk funksionon, nuk funksionon, nuk funksionon, as i përgjesu dha. Nuk e di, e zhvilluan apo se zhvilluan këtë mbledhje. Madje edhe unë u kam komentuar, u kam thënë që e kanë mbaruar pa filluar. Pra e shkelin ligjin në çdo ditë, në çdo minutë. Pra bëjnë shkeljet ligjit në mënyrë më të pa turshme të mundshme dhe i kalojnë ligjet pa pik turpi duke i miratuar me një telefonat. Po dy pyes pak më pas përsa i përket tyre ligjeve, projekt ligjeve, sepse së shpejti kemi edhe kalimin në parlament të bugjetit të 2024. Flogert, kishit diçka për çtuar apo t'ju bëj një pyetje? Po, jo, mund t'a bësh dhe pyetjen, po unë kam një vest keq që kam edukatën, e kam si veti që më karakterizon vazhdimisht. Gjithashtu, gjithashtu, nuk është mungesë edukate. Shiko, kur kam argumenta më shumë, Flogert, je në pozicion të disfavorshëm. E di pse? Se nuk ke argumenta. Jo, është në pozicion disfavorshëm sepse është në Skype. Dhe përveç asaj, po më disfavorshëm është kjo se ai nuk ka argumenta. Ka një qëndrim, ka një qëndrim që Flogerti nuk do që të lëviz nga ai qëndrim dhe mundohet të gjej argumenta më ndryshe. Në fakt e vlerësoj se arrin të debatoj edhe për probleme që vërtet nuk ka argument, ai përsëri gjen ndonjë argument për të thënë të kundërtën, për të dalë në mbrojtje. Nuk po e dëgjojmë. Nuk po e dëgjojmë. Nuk po kërkoj e para, nuk po kërkoj vend pune që të më komplimentosh publikisht, jam në rregull. E dyta, po jo, më e meriton atë kompliment, më ta brakot. Faleminderit. Flas më pak Luan sepse e para sepse ty të vlerësoj dhe të kam mik dhe e dyta sigurisht që ju jeni ata që mund t'i thoni më shumë publikut se sa ne, sepse jeni deputet. Dhe e treta, që është më rëndësishmja, Luan, ju jeni në opozit dhe ju e keni betejen më të madhe se ne dhe mund të bëni shumë më shumë se ne ndaj qeveris dhe mund të bëni më mirë për këtë vënd. Këto janë arsyet, sepse për argumenta unë mund të flasë 24 orë se njëri i komunikimit dhe i media sa jam mund të ndërtoj, mund të tjerë sa të duash, por Ajo që unë nuk dua të gjoj nga Luani dhe më vjen keq që e gjoj, është që përfundojnë në disa retorika politike që janë motamo si të doktorit. Për shembull, në momentin që po filloni te kjo pjesa që ai gjyq politik, arrestim politik, zënë e kështu me radh. Po pse jo? Po Luani, me argumenta. Më miku im, ty të nderon o miku im, ty të nderon o miku im. Të dalësh para shqiptarëve, ty dhe çdo deputet Partisë Demokratike, do i bënte mirë dhe Sali Berishës në fakt në qofë se do sillesh ashtu, që të ngjante sikur ai nuk ju ka futur në luftën e ti, që dilni dhe të thoni që po më po, sa i përket hetimeve, dhe sa i përket shkeljes që mund t'jetë bërë në procedurë në 73 ndaj doktorit, Sali Berisha duhet të shkojë në SPAK dhe të shkel kushtetutën. Pavarësisht. Ja. O Luan, këtu na kanë shkelur neve me këmbë, o Luan. Kryet president pastaj. O Luan, neve na kanë shkelur me këmbë, o Luan, o Luan. A mirë, mos po, pse ke pranuar? Pse ke pranuar të shkelin me këmbë? Ka dal dosja, ka dal ajo e gjykatës Strasburgut sot,
Unë 21 janar më ka kaluar plumbi këtu, më plumbi Sali Berishës ishte. Të hetohet. Nuk ishte yti. Të hetohet. Po të hetohet pra. Të hetohet. Nuk ka mas më të voglin. Po të thuaj mua të refuzim. Të hetohet, të hetohet çdo lloj ngjarje, çdo lloj problemi të dalë përgjegjësi. Për të dhënë Sali Berisha... Të hetohet, po s'kan qëtojnë se punojësin e gardës e bën kryetar bashkije për atët 21 janarit. Në vjen keq. O, Luan, se nuk e dënon Luan Baci? Se nuk e dënon Luan Baci? Më falë që po them Luan, jo, kushdo. S'ka problem. Kur del Sali Berisha dhe thot që ajo Milanaj është një sklave e Taulant Balës dhe sulmon personalisht prokurorët. Se nuk e dënoni këtë gju? Se nuk e dënoni kur i thot spakut skat? Se nuk e dënoni kur fillon luftën ndaj Amerikanëve dhe ndaj Britanikëve. Se nuk thoni që doktori ka luftën e këtij këtu për ne, ai është spak dhe është i nderuar me njëmi problemet që ka, po ne e mbështesim etj. Pra, nuk e di, po ndoshta po tentoj unë t'ju jap një këshillë të cilën ju nuk e doni, po unë them që ju duhet të distanconi jo nga Berisha si lideri demokratëve, po nga Berisha dhe raporti i tij me drejtsinë. Për këtë do ju shkruaj historia mandej dhe do hynit e faqet e durat saj. Drejtësia në Shqipëri ka 1 milion mënkate, o miguim. Nuk e diskutoj fare, unë ka problemet e veta, se nuk ka asgjë ideale në këtë vend. Por të thuash sot që më në fund, kultura e paprekshmërisë dhe pandëshkueshmërisë po merr fund. Po më po merr fund me Arben Ahmetajn që është në kërkim i zëvëns kryeministri dhe ministrë disa herë i kapur me fakte, prova dhe argumenta dhe u la i lirë të ikte njëherë, nuk i dim adresën dhe pastaj themi që po merr fund kultura e pandëshkueshmërisë. Më vjen keq. Ku e ke pandëshkueshmërinë? 600 milion euro Luan, 600 milion nuk firmohet nga zyrtarët e lartë, nga frika e procedurave dhe e spakut. Për mua, nuk është lajmë i mirë që 600 milion nuk investohen, po është lajmë i mirë që këta njerëzit kanë frikë të abuzojnë me para tona sot. Si jam dakord, edhe me këtë pjesë, janë të pa aftë profesionalisht në qofë se nuk arrinë. Janë të frikësuar. Po, të pa aftë profesionalisht ose e shtyjnë në mënyrë të qëllimt që të gjenë momentin për t'i bërë ashtu si shduan ata nxjerrin profitimet. Ku ka frikë për të bërë një procedurë, për tender apo një koncesion, në qoftë se zbatove ligjin. Po zbatove ligjin, s'ke pse të kesh frikë nga spaku. E bët spaku si gogol. Spaku nuk është gogol. Spaku është organ gjyqësor i pavarur që të bëjë hetimet pavarura. Po nuk është gogol, se mund të ha njerëz. Po, kisha një pyetje. Tashmë që lajmërimi për t'u paraqitur në spak të zotit Berisha është kthyer me mbishkrimin refuzuar. Do të kalohet në përmjet kuvendit dhe nëse po, a do të paraqitet tashmë zoti Berisha në spak? Në qoftë se unë me sa kam komunikuar me jurist, me njërës ligjit, në qoftë se Sali Berisha refuzon shkoj, atëherë spaku është i detyruar, gjukata është i detyruar të i drejtohet kuvendit për të marrë autorizimin për një mas tjetër shtrënguese. Do zbatoj kushtetutën. Tjetë arresti shpisë. Të zbatoj kushtetutën. Por nuk do, dëgjoj, e kupton Ilir tani për të shkuar pak për te i asaj që duket dhe për të projektuar një farë mënyrë çfarë mund të ndodhë. Çfarë ndodh? Në qoftë se Sali Berisha po përdor këtë truk duke mos shkuar, nesër e detyron gjyqësorin që të marrë një masë shtrënguese më të rëndë ndaj tij, që është arresti i shtëpisë. Dhe në këtë mënyrë, mbi çfarë do ta marr? I vetmi i fituar në këtë rast, në kuptimin e debatit që ai ka nisur dhe të luftës është Sali, doktori, ndjes, doktor Berisha. Pra do shkojë në atë pikë apo jo, se kjo është pikpyetja e madhe. I cili doktorit i intereson shumë shkojë në atë pikë, sepse do dalit çdo ditë mandej, edhe unë do e sugjeroja ta bënte, nëse do isha këshilltar i tij. Bëj këtë veprim që të lënë me arrest shtëpie dhe dil çdo ditë në Facebook dhe thuaj kanë arrestuar, kanë burgosur opozitën. Dhe do vazhdoj betejën e tij. Po fakt ashtu është, nëse do të bëhet në rrugë edhe burgosi opozitës është. Pra po thoni që ky ndoshta është qëllimi. Strategjia. A eksakt? Ndani gjendje mendim? Shko, sa po parashtroj një skenar, Flogerti e shikon në një tjetër këndvështrim. Unë e shikoj në këndvështrimin që e shikojnë dhe qytetarë dhe gjithë demokratët. Absolutisht, sulmi dhe Sali Berishës është sulmi ndaj opozitës. Në qoftë se Sali Berisha nuk do të kishte dalë në këtë lëvizje pas 9 shtatorit,
por do të kishte planuar në heshtje atë mas të dhënë në departamenti shtetit, si non grata, dhe do të vazhdonte në punën e vetë, ju garantoj që nuk do të kishte as arrestim të Abi Maltezit, as mas për Sali Berishën, absolutisht as e gjepo do të vazhdonte Lulzim Basha me atë opozitën e vetë në Thonjza, në shërbim të Ramës, dhe do të kishim një qetësi. Dalja e Sali Berishës, kundrështimi e asaj mase, dhe reformatimi i opozitës dhe përbërë një opozitë e vërtet, atëhere, me një gjithse vërdituat kundër. Më vjen keq, po kur themi SPAK, nuk themi SPAK-u si institucion, që fse tjetë për SPAK-u si institucion, vetë Sali Berisha dhe deputete Partisë Demokratike e kanë votuar, e është votuar me 120 vota të deputetve, por veprime dhe qëndrime të vequara të prokurorëve të ndryshëm të SPAK-ut, absolutisht që bien desh, absolutisht janë të paragjykuara, të paracaktuara dhe politike. Rasti i blokimit pasaportës dhe paraqitjes Sali Berishës pa asnjë lloj prove, por duke aluduar, duke fantazuar se ky ka qenë kryeministër, ka ndikuar për privatizimin e Sport Klub Partizani dhe ku diun se çfarë, absolutisht që është dihet që ka 2 vjet që Sali Berisha u thot në zinë një fakt dhe një provë të vetëm, duke mos patur fakte dhe prova, dhe sot që flasim, duhet ta themi këtë, dhe Flogerti e di dhe të gjithë e din, 3 vjet nuk kanë mundur të gjejnë, jo për Sali Berishën që s'kan shans të gjejnë, por atë për Zotin Maltezi, që ka pati proces privatizimi. Ku e din ju? Po të kishin do ishin marrë si personat pandehur, po si persona nën hetim, si persona nën hetim. Çfarë provash do të prishi Zoti Maltezi para 15 vjet të shkuara, është bërë një veprim, një proces privatizimi dhe 3 vjet hetim intensiv, nuk ka arrestimi i tij në një kohë, në kohën e mbrëmjes, në një ambient shumë publik si në aeroport, për të bërë show dhe për të thënë që shkoj se çfarë bëjmë ne. Dhe lidhe me që është dhëndri Sali Berishës. Pra e kemi të drejtën që të gjithë, jo vetëm ne, po unë mendoj gjithë qytetarët e kanë të drejtën për të komentuar, po jo për të bërë prokurorin. Ta gjykojnë, s'po bëj prokurorin, po ta gjykojnë që është një veprim hapur politik, është një goditje politike që bëhet. Po, doja të pyesja mbi aksionin opozitar. Gjatë kësaj periudhe kemi parë skena nga më të ndryshme. Ju konfirmuat pak më parë, është e vetmja mënyrë për të protestuar në kuvend jashtë tij në forma nga më të ndryshme. Doja t'ju pyesja, a nuk mendoni se në fakt duke bllokuar parlamentin ka pasur shumë nisma të rëndësishme, por gjithashtu edhe projekt ligje të cilat ju duhet i debatonit me majorancën. Një ndërto ishte për shumë nisma e Partisë Demokratike Zyrtare për marrëveshjen mes Shqipërisë dhe Italisë. Një tjetër do tjetë buxheti 2024-s, do tjeni të qetë në këtë seancë, është buxheti i shqiptarve për një vit të tërë. Është shumë e rëndësishme që tjetë oponenca juaj. Shumë e rëndësishme. Çfarë do të ndodhë në këtë seancë? Do të ketë sërish tymues. Të falenderoj për pyetjen, shumë e rëndësishme. Buxheti është më i rëndësishmi ligj që do kaloj, se është... Sepse majoranca i ka kaluar për e kligjët. Po, është buxheti, shqiptarve, nuk është buxheti Ramës, është buxheti qytetarëve shqiptar, nuk është buxheti majorancës. Çfarë do të ndodhë? Opozita absolutisht duhet të bënte opozitën te këto ligje dhe projekt ligje dhe te ky buxhet që do të kaloj, që është një buxhet mirëfilltas buxhet për oligarkët, një buxhet që nuk shikon as për pensionistës, as për pagat e punonjësve, po absolutisht për përfitimet e tyre, por të ndodhur në kushte dhe situata krejt të veçanta, ku nuk na jepet asnjë drejt që na takon si opozit, dhe ne ndaj e kemi përshkallëzuar aksionin opozitar, nuk jemi ne ata që bëjmë blokimin e parlamentit. Jo, absolutisht, këtu duhet jemi shumë të qartë me publikun. Blokimin e parlamentit... Ti bëllësh mikrofonin, kolegu, të është blokim? Jo, blokimin e parlamentit e bën Rama me majorancën, me mosplotësimin e kërkesave që përmban rregulloria kuvendit dhe ligjet për opozitën. Dhe opozita nuk ka rrugë tjetër. Dhe opozita nuk ka rrugë tjetër si mund të përgjigjet shkeljes me të dy këmbët të ligjeve të rregullores. Por do të kundërveproj në një mënyrë të tillë për t'i detyruar ata të zbatojnë rregulloren e kuvendit. Dhe çfarë do të ndodhë në seancën për buxhetin? Në seancën e radhës, që është ditën e hënë. Ditën e hënë dhe ditën e martë kanë parashikuar, njëherë parashikuan të martë të mërkurë, pastaj e kthejnë prapë të hënë të martë, se si të duan i bëjnë dhe ato. Absolutisht nuk mundet të ketë një seancë normale dhe nuk do të ketë seancë normale në qoftë se nuk plotësohen kërkesat e opozitës për komisionin hetimor parlamentar, për komisionin reformës zgjedhore,
për marrjen parasysh dhe shtrimin në parlament të propozimeve që ka bërë deputet të opozitës rreth 32 ligje dhe projekt ligje që duhet të kalojnë pavarësisht se miratohen apo nuk miratohen, mund të rëzohen nga vota e majorancës, këto janë të drejtat të opozitës, këto tre kërkesa nuk ka për të patur pra, edhe buxheti duhet kaloj vetëm me kartonat majorancës. Nuk ka për të pasur normalitet. Ata mund ta kalojnë siç kanë kaluar në përkomisione, ata mund të vazhdojnë të shkelin ligjin. Nuk është dështim i opozitës. Nuk është dështim i opozitës, se opozita do të organizojë miratimi i projekt buxhetit të hënën dhe të martën është një miratim në parim i projekt buxhetit. Ai pastaj do të diskutohet gjatë muajit në vazhdim. Pra mbetet për tu parë se si do të vazhdojë atje dhe opozita do të vazhdojë aksionin e saj opozitar duke mos lejuar normalitet, por do të gjej mënyrat për të organizuar tryeza të zgjeruara me specialist, me shoqërinë civile, me qytetar për të diskutuar nen për nen gjithë projekt ligjet e buxhetit dhe për t'i bërë ato publike, për t'i dhënë publikut përballë se çfarë do të kaloj, çfarë ka programuar qeveria për 2024-ën, që të gjitha parat po i kalon përsëri me koncesione me PPP, madje ka parashikuar, shoh, parlamenti është një vend, është një sallë e përcaktuar që ndihet kuvendi, të mlidhen parlamentarët, por kur ajo është e zhbër dhe e shumëzuar me zero nga majoranca, parlamenti bëhet në çdo vend me qytetarët dhe ne kemi detyrimin si deputet me ekspertët tan, edhe si deputet për të bërë transparencë projekt buxhetin e 2024-s, për t'ia paraqitur aty qytetarëve, për ta bërë të qartë, për të par që te projekt buxheti i tanishëm ka parashikuar edhe dëmshpërblimin që do t'i jap Beketit. Miliona euro të humbura taksat qytetarëve shqiptar që do t'i marr Beketi. Pse me atë mbylljen me arrogancë shkeljen e ligjit nga Rama, duhet i paguaj Rama pra, nga gjithi vetë. 2024-ës do të komunikohet me qytetarët gjatë fituri që ka ndërmarë Zoti Berisha? Pa tjetër, jo vetëm që ka marë Zoti Berisha, po gjithë deputetët dhe ekspertë të Partisë Demokratike, të financave, duke organizuar, jo vetëm takime, si shë organizonë Zoti Berisha takime të zgjeruara me qytetarët, por edhe takime me ekspertët, në sala të veçanta me ekspert, me të gjithë ekspertët e gjitha fushave, me shëndetësinë, me arsimin, me veprimet prodhuese, me çdo gjëme dhe flogërt. Me çdo objekt tjetër që është në favor qytetarëve. E di cila është fjalia që më vjen ndërmend kur kam pasqyrën e çfarë po ndodh? Përdor buxhetin e shtetit për të mbrojtur buxhetin e familjes. Dil dhe bëj propagandë dhe opozit me buxhetin e shtetit për të mbrojtur kullat që për cilat akuzon SPAK-u. Prandaj ngjan shumtuar kjo drejt historie më ilir. Prandaj. Sepse pse është drejt opozitës që do të diskutojë buxhetin e vitit 2024 me qytetarët duke qenë se situata në kuvend është e tensionuar. Më vjen keq, prandaj prapo them që këtu duhet ndar sharpi nga sheqeri. Tu duhet ndarë dhe duhet e kështë ndarë Sali Berisha natën që ju arrestua dhëndri, që të thoshte, beteja ime, si që tha kur u shpallë në ngrata, beteja ime me ligjin dhe me drejtsin, është beteja ime. Po pra, ai nuk tha po pra, po çfarë e ka kjo me këtë? Ure, ne nuk po diskutojmë fare, nuk po diskutojmë problemin e Berishës, Flogert, po diskutojmë problemin marrëdhënien majorancë opozit dhe bllokimin që i bën majoranca kërkesave të opozitës, shkeljen e rregullores që bën majoranca në çdo seancë, mor zotri, ka gjë duhet ta pranosh. Majoranca ka bërë përjashtime të deputetëve në mënyrë të paligjshme. I ka përjashtuar nga grupi parlamentar, nuk u jep minutazhin e dur. Ligje dhe projekt ligje që propozoni mban në sirtar. Komisioni hetimor parlamentare ka të drejtë kushtetuese, madje dhe ambasadori gjerman, ambasadori OSBE-s pranuan që është një drejtë kushtetuese dhe pranuan që parlamenti nuk funksionon normalisht si rezultat i arrogancës dhe shkeljes rregullore që i bën majoranca. Po ja ta dëgjojmë ta përfundojmë. Flogert, të lutem në mënyrë sa më të sintetizuar. Shkurt, po, a e di pse tallet Edi Rama me këta? Edi Rama tallet me veten në fakt. Por Edi Rama tallet me ju mëngjes drejt dark, sepse tallet me vete, tallet me qytetarët, ke të drejtë, tallet me qytetarët. Edhe nëse një nga deputetët e opozitës tenton të bëj opozitë reale dhe të kërkojë diçka që i takon, Edi Rama sheh që kauzën e këtyre deputetëve që e kanë
seriozisht luftën ndaj Edi Ramës, e merr dhe e përdor për kapitalin e vet dhe për luftën e tij doktori. Dhe ai që ju prish punë juve është doktori më Luan, sepse e merr kaun. E di që atë keni me radh, po. Ai doktori është ai që na rregullon punën në fakt për hir të vërtetës. Dhe ai doktori është ai që ka bërë këtë lëvizje që e ka mbajtur Partinë Demokratike deri tashmë, e ka çuar në këto nivele, në këto nivele që Rama trëmbet, që Rama trëmbet dhe ai ka goditën vetë doktor Berisha, te kryetari i Partisë Demokratike. Absolutisht për të jam dakord me ty. Me 5 bashki. Zoti Baçi, meqense jemi tek iniciativa e doktorit te ky aksion opozitar i nisur prej tij. Ka deklaruar disa herë nëpër media se do të ketë, mund të ketë edhe grevë urie. Cila do t'jetë pika që do të mbushi gotën, që do t'i çojë drejt një greve urie? E thash pak më parë, e kam thënë shpeshherë. Opozita ka përshkallëzuar aksionin e vet opozitar. Dhe çdo ditë do të ketë ngritje të këtij aksioni, të gjitha mjetet, format, mënyrat e të bërit redim protest, këtë, po në kushtet ku nuk ka reagim nga majoranca, prandaj ju pyes pikërisht për drejtë. Pikërisht pra, nuk ka ende reagim nga majoranca. S'ka ende. Shpresoni ende që do të ketë reagim. Do të ketë se s'bën. Majoranca do të dorëzohet, është dorëzuar majoranca në një farë, do të dorëzohet. Ço, a nuk është dorëzim që ka ikur nga salla e parlamentit dhe i kalon ligjet në mënyrë klandestine? A nuk është dorëzim? Janë kaluar. A nuk është dorëzim që puna ka vijuar? A nuk është dorëzim që ikën nga komisionet, nga zyrat për bëndet të komisioneve dhe i bën online ose si bën fare dhe i kalon? Pra, është dorëzuar. Jo, pra, e sjell si fakt te dorëzimi majorancës. Dhe majoranca do të dorëzohet në fund fare se nuk do të ketë shans. Keni bërë më të lehtë. Nuk do, absolutisht nuk e keni bërë më të lehtë. Janë diskredituar në sytë e publikut, qytetarëve shqiptar dhe të ndërkombëtarëve kanë filluar të reagojnë. Kanë filluar të reagojnë dhe të reagojnë akoma më fuqishëm, për arsye se e shikojnë që majoranca po shkel ligjet çdo ditë, po shkel ligjet. Majoranca, e thash pak më parë, duhet të plotësoj kërkesat e ligjshme të opozitës. Duhet zbatoj rregullore. Ne nuk kërkojmë privilegje nga majoranca. Ju pyeta, ne nuk kërkojmë masë urisë pa lajmëruar nga zoti Berisha. Absolutisht. Kur të ketë një veprim tjetër nga SPAK do të ndërmerret kjo grevë? Nuk ka lidhje me SPAK-un. Unë do t'ju lutesha që ta bëjmë debatin konstruktiv dhe të sinqert, jo provokativ dhe diversiv, për arsye se nuk ka nevojë opozita as Ali Berisha që se bëhet ndonjë lëvizje nga SPAK-u dhe ne të ndryshojmë mënyrën se e të bëri opozita. Kjo nuk ka lidhje fare. Që nuk ka një reagim. Nuk ka lidhje fare. Majoranca ka reaguar. Se po mos kishte reagim, majoranca nuk do bënde këto veprime që i bën gradualisht pak nga pak dhe keni për të parë që do ta ngrej komisionin e hetimor parlamentar, do ta pranoj se s'bën. Pra nuk do të bëhet grevë. Do ta pranoj se s'bën. Pra nuk do të bëhet grevë. Nuk e di atë punë. Nëse do të vej deri atje, çdo gjë do të bëhet, po them. Dekor. Edhe ngujim, edhe grevurie, edhe çdo lloj mënyre proteste në mënyrë demokratike. Po, zoti Baçi, këto takime që po ndërmerr zoti Berisha në Durrës, Kavajën, në qytete të tjera janë për të organizuar qytetarët për protesta masive në kryeqytet apo thjesht për konsultuar me të atë që nuk mundën që të konsultojnë me majorancën kuvend, qoftë edhe për buxhetin e 2024. Janë për të gjitha gjërat. Takimet nuk kanë do të kulmojmë me protestë, takimet nuk kanë në fokus, takimet nuk kanë në fokus thjesht një qendrim. Por takimet janë të shpërndara, janë gjithëpërfshirëse, diskutohet çdo lloj problemi dhe absolutisht edhe për të sensibilizuar qytetarët, edhe për t'i bërë të qartë, për t'i thjelluar ata për mënyrën se si bëhet opozita dhe për mënyrën se si vepron majoranca, për veprimet që marrim ne si deputet në parlament dhe kemi gjetë mbështetjen masive të qytetarëve për këto veprime që bëjmë ekstreme ndoshta që për të kaluar në anormalitet parlamenti se e kalojnë ata, po ne u përgjigjemi me të njëjtën monedhë. Parë në këtë këndvështrim do të vazhdojnë takimet, e thash pak më parë, jo vetëm zotit Berisha, po të gjithë deputetët, ekspertët do të zbresin në bazë, kanë zbritur, vazhdojmë ne si deputet, vazhdojmë takimet tona në bazë të përhershme në parlament, në media, këtu me juve, edhe këto janë të vlefshme për të qartësuar dhe thelluar qytetarët. Dhe absolutisht është opsion në tavolinë çdo lloj mjeti, mënyre dhe forme të bërit protest, derisa të arrijmë kërkesat tona. Po, Flogeri, diçka për ta mbyllur, lutem. Po, jo, ajo që unë dua të them është kjo, që absolutisht unë mbështes çdo aksion opozitar të cilin opozita e gjykon si aksionin e duhur për të rrëzuar qeverinë dhe për të ardhur në pushtet. Pra, është gabim i madh që kushdo nga ne t'i thot opozitës pse bën këtë ose pse bën atë. Për sa kohë ajo gjykon që është rruga e duhur për të shkuar drejt fitores, ti prie mbara.
Unë thjesht, ajo që ju a them miqve të mi me keqardhje është, a i keni syt në balë që çdo kaos tuajën, ky individi me emrin Sali Berisha, që ka hallet e veta me Amerikanët dhe me Spakun dhe me gjithë botën, e merë kauzën tuaj dhe e përdorë si mjetë presioni ndaj për të bërë pazarët e ti politike? Vetëm kjo është pytja që më shqetson. Duke hequr të faktor, duke hequr nga loja doktorin me problemet e ti që du të kishtë dalë vetë më një anë për të mos të ngarkuar Luanin dhe gjithë të tjerët, mos na e kini me rapu farë, mos asë ngarkojme në këtë drejtim. E bërë disa erë këtë pyetje, po me sa duket për Zotin Baçi, por edhe për disa deputetet të tjere. Jo, për gjithë deputetet. Nuk ka një bazë logike. Ma dje dhe për deputetet, mirë shiko, mundet të pranohet për ne disa deputet, mua dhe disa të tjere që kemi qenë në kryet herës, kunder asaj lëvizje që bëri Baçi, asaj mase absurde, ekstreme ndaj kryetarit Partisë Demokratike Zotit Berisha, tashmë, liderit historik atëhere, po për deputetet e tjerë, 17-18 deputet të tjerë që erdhen rishtas të grupi parlamentar, që e njofin shumë herë më i mirë dhe se unë, e njofin. Po nuk e njohin si kryetar të partisë. E njohin si kryetar të partisë, e gjesa ullën me të në tavolinë dhe bizedojnë, ullën... E njohin si deputet të grupit parlamentar. Zoti Berisha ullën me cilësin e kryetarit, ullën me cilësin e kryetarit. Edhe njohër tjetër. Që të në një tjetër, se kam thënë dhe njërë tjetër, kam që me flogetë. Nuk e njohin dhe tjetër gjë mund mos ta dëshirojnë të jetë kryetar. Së shte thënë ta dëshirojnë, ta duan si kryetar. Jo, nuk e njohin si kryetar, ta deklaruar vetë. E njohin. Muas më duen fjallet. Që të gjithë e njohin? Cilët? Që të gjithë? Zoti Bardhi, e njohin si kryetar? Absolutisht po. Gjersa ullet me ka deklaruar diçka të tjilë. Unë shikoj fjallë, shikoj veprat. Tani mund dalësh me fjallë të thua qëfar duash atë e ti, mund dalë flogerit të thotë jam deputeti i Partisë Socialiste, po së është analist. Grupi Bardhi, grupi Berisha e një tani. Absolutisht jemi një, dhe Zoti Bardhi jo më larë nga dje, ka thënë ne jemi një, jemi bashkë, dhe brënda parlamentit edhe jashtë parlamentit. Po e ka thënë më shqip s'ka si ta thotë, nuk e di se si mund të a thotë. Deklarata e parë që konfirmoj unifikimin. Flogert. Ka të drejt, a i gaz që para më pak si i viti, thoshte doktor Berisha po do të marri partin të shkatroj për të mbrojtur vetën, a i sot është në prerin e Berishës dhe është fakt. Jo, është në kratë Berishës, është në kratë, jo në prerë Berishës. Është në kratë Berishës, Zoti Bardhi është deputet me integritet, kryetari grupit parlamentar dhe unë sinqerisht kam vlerësim maksimal për qëndrimi dhe mënyrën se si bën opozit dhe për lëvizjen që bëri se endimoj jashtë mase partinë demokratike duke unifikuar grupin parlamentar. Do t'jemi këtu për të komentuar si do të shkoj aksioni opozitare dhe mbi atë që do të ndodhë në tërsi përsa i briket opozitës në parlament, sepse shumë rëndësishme. Zoti Baçi, falenderoj shumë. Për kohën tënd dhe Flogert, kënaqësi si gjithmonë, t'uroj mbrëmje të qetë. Ishte kënaqësi. Disa minuta publicitet, rikthehemi vetëm pas pak.